Dikur piniraki bashk, por sot i ndajnë deklaratat dhe akuzat. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, kritikon qëndrimet e kryeministit Albin Kurti, duke theksuar se nga qeveria e tij janë larguar nga vendi mbi 200.000 qytetarë. Përmes një postimi në mediat sociale, Haradinaj akuzon kabinetin e Kurtit se ka dhënë mbi 250 milionë euro tendera një burimor, ndërsa liston ato që konsideron gropa të zeza buxhetore. Kosova është nën sanksionet të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe kjo është e paparë dhe historike. Dëmi deri më tani është rreth 300 milion euro, pra grope madhe e buxhetit dhe tepër historike. Albania ka implementuar marrëveshjen e 2013-s për ngjitsa, targa të veturave dhe sot paska thënë edhe marrëveshjen për energji dhe kjo është historike. E ka marrë statusin e veteranit të luftës pa e veshur kurrë uniformën e UÇK-s dhe pa prekur kurrë armë me dorë, siç e parashel ligji. Kjo s'ka qenë lehtë, por është historike dhe goxha një far grope. Asnjë njohje për 4 vjet qeverisje, asnjë antarësim. U ndinë këtë deklaratë kryeministit Kurti gjatë së dielës. Në këtë qasë në jokët e portële e registrimi i energjisë elektrike në 4 komunat në dherit vendet dhe inkasimi për konsum të energjisë. Më në fund e pas një kohë shumë dhe gjatë, e cila motët me dekada e jo me vite e muajnë, vrima prej të cilës rrëtë të pandërprer e pamas paraja e bugjetit tonë pun pyllet një herë e të qëtë. Haradinaj vjen më të akuzat duke theksuar se kryeministi Kurti po i bën të gjitha këto si pjesë e fushatës për zgjedhjet e ardhshme parlamentare në Kosovë, që pritet të mbahen në fund të këtij viti apo në fillim të vitit 2025.